tashmë me mbledhjen e KLP-s që njoftua më herët, ajo drejtohet nga nën kryetari Tatar Baza. Ju ndjekim. Pesë antarë të ishan antarë të Këshillit të Prokurorisë, më investoi për të përmbushur misionin kushtetues dhe të thirrja një mbledhje urgjente e cila brenda 7 ditësh sipas rregullorëve duhet të mbledhej. Duke qenë se situata është e vështirë dhe unë e kuptoj edhe pozicionin tim, pasi është më shumë emocionale dhe njerëzore, për faktin se ka qenë bashkëpunëtor për 5 vite e gjysmë me gjithë Këshillin, absolutisht që nuk ndihem as pak komod, por në fund të ditës kam një mision. Misioni është përmbushja e detyrimeve për të cilën unë paguam nga taksa paguesi shqiptar. Dhe jam i detyruar të thras Këshillin e Lartë të Prokurorisë ta shqytojmë këtë çështje dhe të vendos gjithë secili sipas vete. Organi kolegjal është kompetent. Unë nga ana ime mendoj se kam përmbushur detyrimin. Faleminderit. Unë e quaj të hapur mbledhjen. Mbledhja përbëhet nga plotësohet korumi i nevojshëm. Jemi 10 antar në mungesë të zoti Balla, i cili është në konflikt interesi, dhe përjedhoj gjithë secili prej jush është i lirë të flasë në lidhje me këtë propozim që unë kam bërë për këtë mbledhje të urgjente. Faleminderit. Po, zonja Saiti, faleminderit. Në fakt, po e të luët vetëm nga një fakt për gjallë. Vetëm një sekundë të luët. Ska zë, o si. Letina ma e patë gjukatë në kushtetusa. Si soko? Vendimet e gjykatës kushtetuese hyjnë në fuqi pas botimit në fletoren zyrtare. Kjo nën kupton që deri në këto momente kryetari Alfred Balla është dhe duhet të jetë në detyrë. Dhe midis të tjerave, duke patur konflikt interesi, ka nisur një email zyrtar ku kërkon përjashtimin gjatë diskutimit, gjatë votimit të zëvendës kryetarit të Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Për mendimin tim, Alfred Balla, Tartar Bazaj, Nurian Seiti u kanë mbaruar mandatin në datën 19 dhjetor të vitit 2023. Ky përfundim i mandatit është me vendim të Këshillit, të cilin e ka kërkuar Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Dhe për mua as Alfred Balla, as Tartar Bazaj nuk duhet të ishin as kryetar të Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe as zëvendës kryetar për të drejtuar një këshill kur u ka mbaruar mandati. Ky është çështja e parë. Çështja e dytë, sot ne jemi mbledhur sipas procedurës që ka vendosur kryetari i Këshillit për thirrjen e Këshillit dhe për diskutimin e vendimit të KPA-s. Kemi një praktikë Antoneta Sevdarit. Këshilli i Lartë i Prokurorisë e ka marrë në shqyrtim vendimin e KPA-s në datën 7 mars, kur nuk ishte ardhur vendimi, i cili është rrëzuar. Ju lutem administrata të më ndihmoj me verifikimin dhe me datën e plot. Dhe pas datës 7 mars, që është rrëzuar nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, ndërprerja e mandatit të Antoneta Sevdarit është marrë në datën 19 mars.
Pra kanë kaluar gati 2 javë kur të gjithë u njohën me vendimin, me leximin e vendimit dhe me përfundimin, edhe pse rasti Antonetës në atë kohë nuk linte asnjë diskutim ligjar. Pra ne në krye sot të institucionit ton kemi kryetarin Alfred Balla. Mandatin e ndërprejt si pas kushtetutës vetëm këshili i larti prokurorisë, po nuk umblodh këshili të japi një vendim për ndërprerjen, çdo veprimtari tjetër është. Prandaj në mbledhje, sot në rend të ditës është përjashtimi i nënkryetarit për votimin. Ky është mendimi imi deri tanishëm dhe e dyta është antarët e komisionit të buxhetit dhe të strategjisë janë mbledhur sot si pas kërkesës së kryetarit të këshillit të lartë të prokurorisë dhe kanë një relacion për t'ja paraqitur këshillit, medjes dhe gjithë të interesuarve. Faleminderit shumë si fillim. Mos më refero për asnjë moment, vazhdo mendimin tënd. Urdro? Çfarë kërkesë? Po. Po, ja ku janë në emailin zyrtar. Dhe kështu duhet fillon të mbledhja. Po. Unë e njohë kryetarën dhe tyrë. Vazhdo mendimin tuaj. A i që drejton mbledhje, vazhdo mendimin tuaj. Je thirë zëdënëse, apo është kërkesa jote? Pra, është kërkesa e ish kërtajt, apo është kërkesa e juve? Qofse është kërkesa juve, ta marrë shqyrtim. Qofse është kërkesa ish kërtajt, e nuk legjitimohet. Sepse, ashtu si kurse, dhe i vetë, uson, pra qase e ti sot, është që është në kushë e konflikt interesit. Pa përsi se, çdo veprim i bërë derim tani, se ka disa alternative dhe ai është përgjigj një kërkese të bërë nga ana ime që duhet të largohet për shkak konfliktit qartë interesi që ka në krajë dhe nuk mund marr pjesë as në komision dhe as në mbledhje të kësaj. Pikërisht këtë dëshata dhe fakti që ai nuk është pjesëmarrës nuk mund të bëj kërkesë, nuk legjitimohet është një lloj sikur të kërkojë secili prej pjesëmarrësve që asistojnë. Atë, kaq dëshëm e them për këtë gjë. Nëse je portavoz e kështu zëvendëse, ok, si jo, zëvën se, po të këtë këtë për një. Lidhër me këtë, se ti morim një nga një gjërë, se të pajmen që morë shumë. Mandati përfundon, thot, në 18 ditorë. Pa tjetër. Mandati është një afat, një ku vendosën kufit, brenda cilit, ushtrojnë funksionet dhe subjektet që janë parashikuar në ligj. Dhe për të ushtruar këto funksione, gëzojnë ca garanci dhe kanë ca drejta dhe drejtë. Dhe trajtime, ashtu. Mirë për kushtetuta, vërtet thotë që afati është pesëveçar, por thotë, kur antari këshillit të lartë prokurorisë, në 179B, pika e 4. Antari këshillit të lartë prokurorisë që ndronë dhe styrë dhe në emërimin e pasardhësit. Përveç rastit parashikuar në paragrafët C, Q, D, V të paragrafit 1 t'i 1. Ku në pikën D
është e parashikuar që vërtetojnë kushtet e pazjeshmërisë dhe papajtueshmërisë në ushtrimin e funksion. Pra, vetëm këto raste nuk vijon vazhdimi i mandatit të, dhe pa mandat ai nuk mund të ushtrojë funksionin se kalojë nulitet aktit. Kjo është një pretendim që thosh që ka mbaruar atëherë afati, patjetër afati 5-vjeçari ka mbaruar, po po sipas kushtetutës të një dispozit me një pikë më poshtë, ato vijojnë ushtrimin funksionit deri ditën kur do zëvendësohen. Përveç raste specifike ku përjashtohet pika ku ne pretendojmë, jo pretendojmë, por ne kemi bindin që duhet zbatuar vendimi i kolegjit posaçëm të apelimit. Organet e rivlerësimit kalimtar janë bashkuar në kushtetutë dhe në ligj, në vete. Dhe për ato që konsiderohen subjekte rivlerësimi, ku përfshihen edhe prokurorët, gjyqtarët, por dhe ndihmësi ligjor. Çka do të fani çik, se të çit citoj tamam. Do të shkoj këtu. Nëse vendimin e kolegjit të apelimit e kemi pika e 7 e nenit e nenit 179 janë parashikuar në pikën 4 të gjithë këshiltarët ligjor pranë gjykatës kushtetuese, gjykatës lartë, ndihmësit ligjor pranë gjykatave administrative, ndihmësit ligjor pranë prokurorisë përgjithshme do të rivlerësohen ex officio. Pra Zoti Balla ka qenë në kohë këshilltar ligjor pranë gjykatës lartë dhe natyrisht ka qenë subjekt i ligjit. Dhe ajo që ne do të shohim është kolegji i apelimit si një shkalla 2 e gjykimit dhe si dhomë e gjyra kushtetuese. A ka pas kompetencë për trajtu, pra ka qenë subjekt i rivlerësimi apo jo? Kushtetuta thot po. Dhe kushtetuta mund thot jo, nuk ka qenë punë për ta. Tjetër, në pikë po në këtë ne. Edhe parashiko, të rivlerësimi kryet nga Komisioni Pavarë i Kualifikimit, ndërsa ankimet e subjekt të rivlerësimit ose komisioneri publik shqyrton nga kolegji apelimit të pranë gjykatës kushtetuese. Nëse pika 7 e po këtij nëni thotë, mos kalimi me sukses i procesit të rivlerësimit për bën shkak për mbarimin e menjëhershëm të ushtrimit detyrës krahas shkaqeve të parashikuara në kushtetutë. Pra, dhe një marja e moskalimi me e proces e rivlerësimit, ne kemi, i shkretari nuk e ka kaluar me sukses procesin e rivlerësimit. Për shkak... Po, pra, po. Të lutëm mos në rrë. Më falë, mbarove, zonjën se jiti, unë të kërkova, thash, i e zëdhënë se po është kërkesa jotja. Ti a referove kryetarit, atër me kryetarit nuk e marë në shqirtim se... Se kush është atë kretë balë? Nga atë kretë balë në shumua prokurorë në një zbyrë që në më shënë në të dhe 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 Tani, a mund të mbarojnë fjallën? Ki respekt për mu? Ki minimum re? Kasim, mera, unë të dërova, unë i majtë është një mëzën. Fole, nuk të ndërpreva i majtë është një. Të lutëm më respektodhe.
Meni G i kushtetutës, dorëheqja. Subjekti i rivlerësimit mund të japë dorëheqje nga detyra dhe në këtë transproces i rivlerësimit ndërpritet. Subjekti i rivlerësimit që dorëheqet sipas kësaj dispozite nuk mund të emërohet gjyqtar, prokuror i çdo niveli, antar i qytetar gjyqësor ose antar i qytetar prokurorisë, inspektori i lartë drejtësisë ose prokuror përgjithshëm për një periudhë 15 vjeçare. Ne jemi ndjenin që ka një kërkesë nga Zoti Balla për ndërprerjen e procesit të rivlerësimit kalimtar të ti me pozicionin e qytetarit ligjor. Pavarësisht se ai nuk e ka ushtruar këtë detyrë dhe natyrisht që kur nuk e ka ushtruar detyrën dhe kur ai dorëhiqet, nuk ka se si një organ që duhet të bëjë hetimin administrativ dhe vlerësimin kalimtar të vazhdojë më procedurë kur ai është tërhequr, por aplikon atë pikë të kushtetutës ku parashikohet ndalimi i ushtrimit të funksionit në pozicionet caktuara që kanë statusin e prokurorit, gjyqtarit, avantarit, gjykatës lartë për një periudhë 15 vjeçare. Siç është dhe rasti konkret. Raste tilla ka me dhjetra. Për shembull, unë mund të kujtoj rastin e ish prokurorit përgjithshëm. Ai kishte marrë mandatin dhe tha të më ndërpritin sepse unë kam marrë mandatin. Mirë po, për sa kohë brenda kufive të ligjit ka qenë subjekt i rivlerësimit kalimtar, aty i është ndërprer ai vetimi, procesi i rivlerësimit, por janë dhënë kufizimet parashikuar në nenin D të kushtetutës, sipas cilit ndalon 15 vjet kushtroi funksionin. Po kështu kanë qenë antarët e gjykatës lartë, cilëve i marroi mandati një pjesë të tyre në periudhën 2017. Edhe ata nuk ushtronin funksionet, por përsa ko ishin subjekt të rivlerësimit parashikuar nga kushtetuta dhe ligji, ata kanë ndërmarrë këtë ndalesë që i parashikon ligji, pra për një periudhë 15 vjeçare. Nga ana tjetër, po që mos ne kushtetuta parashikon që vendimet e kolegjit apelimit janë të zbatueshme me njëherë ex lege, që do thotë me njëherë nuk ka më asnjë lloj diskutimi. Të gjitha pretendimet e ngritura nga Zoti Balla, pavarësisht se kanë qenë ndërhyrjet e tjera kanë qenë të parregullta ligjërisht, sepse ishin kushte konflikti interesi dhe nuk mund të interferonte nga antarët e tjerë, duke çuar letra, duke përdorur letra, kuptimin e emailit zyrtar, duke marrë qëndrime, sepse askush tjetër nuk e ka bërë këtë dhe nuk duhet ta bënte, se ne duhet ta merrshim në mënyrë të paanshme, do merrshim shqyrtim kërkesën e kolegjit, por këtu ne nuk kemi seancë dëgjimore që dëgjonim asnjë nga antarët e këshillit. Për më tepër atij ndaj cilit do merr vendim. Ne kemi një të ngjo, kemi 5 antarë prokuror që kanë qenë antarë të këshillit lartë prokurorisë. Edhe ato ishin zgjedhur sipas ligjit. Ligji nuk kërkonte që të ishte vendimi i formës per i vetingut, kërkonte kalim me sukses deri te KPK-ja. U mandatuan nga zgjedhja prokurorë erdhën këtu, por në momentin që ata u shkarkuan nga kolegji i apelimit, ata nuk ishin me magjistrat. Nuk ishin prokuror. Gëzonin, si që gëzonin dhe ju e ndërëve se jiti, statusin e antarit gjykatës lartë, por nuk ushtrojnë funksionit e prokuror. Asun sot e kësaj dite, pavarësisht se kam këtë pozicion, nuk ushtrojnë funksionit e prokurorit. Jam shkëputur nga sistemi prokurorisë, jam antari i këtij këshilli, vetëm gëzoj ato garancitë që mjep kushtetuta dhe ligji si statusin e antari i gjykatës lartë, pardon, të lutem, voto, ne gëzojmë këto garanci si dhe trajtime. Pra, këtë efekt ka. Përsa ko dhe zoti ish kryetari, që për mua që nga data 21 nuk mundet të ushtronte funksionet, pavarësisht tentative të tij duke për mua pa rregull, megjithatë kemi pas një ndërveprim dhe të paktën sot marrin një qëndrim që duhet ta mbante, që të tërhiqe, por dua të them që çdo pretendim që ka lidhur me vendimin e kolegjit apelimit, siç është operuar në të gjitha rastet, duhet ka vetëm një mundësi, i thot kushtetuta. Ajo mundësi është vetëm gjykata Europiane e Drejtë Njeriut. Atje mund të orientohet dhe siç përmendë atë kolegen tonë të nderuar, e fitoi me shumë qetësi, me shumë dinjitet, pranoi atë ndërprerjen e mandatit dhe vazhdoi.
Pra, ato tentativat, jo më kam arru mandati, s'kam arru mandati, po mos kishim mandat, ka nulitet aktesh. Po, këtë jonë, i hidhni fjalet në erë dhe nuk dini se qëtoa. Përsa ko ku shetuta, thot që ju, që do të vazhdojnë, se cili për nesh vazhdojnë funksionit ju ushtroj, dhe i gjatë mandatit, deri sa të zonë sot, përveç për jashtimet ligjit, ku përfshjet edhe, kjo, vendimet e kolegjit apelimit. Vendimet janë ex lege, nuk janë parashikuar ke ligji për statusin, se rreken kurion të hedhe ai jo ligji për statusin, kjo është ligji për statusin. Ato zbatohen drejt për drejt. Dhe sot gjithë prokurorët e Republikës nuk vinë këtu në këtë institucion. Po zbatohen drejt për drejt nga zyrat lokale të prokurive aty ku ato i ushtrojnë funksion. Pra, në mënyrë ex lege të menjëhershme, si ata që janë shkarkuar, si ata që janë rikthyer. Ne nuk kemi marrë asnjë vendimi. Ne sot na ka ngarkuar kushtetuta dhe ligji që të marrim vendim për një nga antarët tanë. Shiko, Hygoi thot një fjalë të mençur që unë e kam për zemër dhe thot që është e lehtë ti jesh njëri i mirë, është e vështirë ti jesh i drejtë. Mënyra se si tentohet të kalohet kjo mbledhje, do të ishte mbledhje rutine për mendimin tim, do të ishte mbledhje rutine dhe mënyra se si po të lutem. Jo, në qofse ka procedur, le ta thot, po nuk mendoj që ka procedur, po le ta thot. Tani, përsun për i maga i nga e kishtë atë ndërpere mandatë, me qënë se u hodhë ideja, jo, naturisht nuk ishi gjë e rej që e pash, sepse e pash ke let e-mailit korespondente që i dhe kërëtarë, edhe pse nuk du t'i dhe. Unë, po t'kisha qenë, jo po t'kisha qenë, po t'isha në zbatim ligjit, po t'letëzosh ligjit për konflikt interesi, është, domethënë, dhe veprimet që janë bërë deri tani, që mbas datës 21, janë krejtësisht papranueshme. Gjithsesi, sepse janë kushte konflikti interesi, nuk duhet të marr asnjë akt. Duhet të kujdese njeriu, duhet të kujdese, pardon. Po më falë pra se po të kemi një, jemi, do të bëjmë burre mirë, ne po bëjmë burre mirë. Ne këtu jemi për të marrë vendime, ne nuk jemi këtu për të pa... Po. Atëherë, edhe herë, kushtetuta e Republikës Shqipërisë, në nenet që përmenda, thotë, duhet e para që duhet të ekzekutu me një herë, dhe e dyta, me një herë, kjo për gjithë efektet që ajo ka, çdo pretendim dhe sa dhe shkoj të ajo gjukata e Europiane e drejtëve njeriu, dhe tjetra është që ky njeri, përsa ko është ndaluar të ushtroj funksione, nuk mund të ushtroj këtë funksione. Dhe janë pikërisht ato ku vizimi gjejë ligjin në ato pikat që përveç pikave, ku përfshihet dhe pika D. Sot, aji, po ti qytetar i lirë, a do e zgjidhe, do caktoj, do merte dot kush ku vendi, apo kush do autoritet tjetër që ta caktonte në këtë detyrë, nuk mund ta cakton. Atëherë si mund ta marrim njëri që nuk mund caktohet? Por vendimi i KPA-s nuk mund vihet në diskutim. Ne nuk kemi autoritetin, se unë e kam thënë në disa mbledhje këtë se ne kemi disa rreke që ne mund bëjmë gjithçka. Jo, se na thuhet që jemi organi qeverisë sistemit prokurorit, por kemi kufin tan. Kufin tan janë parashikuar me ligj. Dhe në ligj është parashikuar, ligji më i lartë që ka shteti është kushtetuta. Dhe kushtetuta parashikon këto gjëra që thash. Ky mandat, vazhdimi i këtij mandati, se ky është mandat vazhdues, vazhdimi i këtij mandati duhet të ndërpritet. Kaq kisha, po pati të tjera do të them. Faleminderit. Ju nderuar në kryetar me cilësinë e nënkryetarit keni thirrur sot këtë mbledhje bazuar në nenin 21.2 të rregullores së Këshillit. Pra keni thirrur një mbledhje urgjente të Këshillit, i cili mbledhje e cila mund thirret nga kryetari ose të paktën tre anëtarë të Këshillit. Dhe ky është shkaku që ne jemi sot në të mbledhje urgjente me tematikën që ju e thatë në kryet të kësaj mbledhjeje.
Ndërkohë ne do duhet vazhdojmë së pari të respektojmë procedurën, sepse referuar në enit 23 për zgjedhja, përgatitja për një mbledhje të këshillit dhe rendi ditës, në bazë të këti neni, pika 2 thuhet se në rast se të paktën 3 anëtarë të këshillit shtrojnë çështje të rendit të ditës, sipas paragrafit të 2 të nenit 165 të ligjit për qeverisjen vendore, ata i dërgojnë kryetarit 4 ditë përpara mbledhjes projektate dhe relacionet përkatëse. Çka nuk kupton që komisioni përkatës do duhet të mblidhet, sikur se ka ndodhur dhe në rastin konkret pas thirrjes së mbledhjes nga ana juaj, dhe të sjellni një relacion sot përpara këshillit me lidhje me tematikën që ju na keni thirrur për të shqyrtuar. Kështu që në këto kushte, mendoj më të arsyeshme që t'i japim së pari fjalën antarëve të atij komisioni për të paraqitur relacionin përkatës në lidhje me këtë rast dhe pastaj vjen momenti i diskutimeve tona mbi çështjen që ju keni ngritur. Ju faleminderit. Λοιπόν, θα ήθελα προπαραθέως, προπάρα σε αυτό που πλάσε με κολέγιο, που μου δεν φορεί και κάτι μου δεν τουρίν λίγιος, σε γιώνος, να μου πόσε στάδι. Πράγμα, το μοκαλί του πίτρ με, μα, δεν σαν, σχόλοι στάδι, τρίξε, σε αυτά τους μέτρες, που είναι κομμήλιας. Να σε ρωτήσουν το πάρα με την τίμη, και φάτε σαν πένε, και σπάω ένα σάλο με γιούς, και πνίλ παντέω το καραστό μέτρη. Μην γρέψε Mendoj që nuk ka diskutim kjo gjë se ne prandaj jemi mbledhur. Mendoj që kjo është e zauruar fakti që ne jemi këtu sot në këtë mbledhje, nuk kupton që pjesa procedurale është e zauruar sipas ligjit dhe ne jemi këtu. Ajo çka un jam duke thënë në këtë moment është që duhet të vijojmë me procedurën përkatëse. Tre antarë që jemi sot të në të mbredhe, jemi edhe themeluës e sajta të juës e të këshirë e të artë përkëri shqiptarë në kuptimin që jemi në... Unë kam qenë një mandat në këshirë e artë përkëri shqiptarë. Por kjo është mbredhja më vështirë, sepse sot po diskutohet problemi i kryetarit tonë, i cili për 2 vite gjysë ka drejtuar këshirë e artë përkëri shqiptarë dhe për 3 vite ka qenë zëvënës kryetarë. Duke referuar një shprehje të bukur të zotit Stojanit që tha, që citoi Hugën, Grigori, unë do të themi gjatë që të gjykosh të tjetë, unë si prokuror, mbi 30 vjet është kretë e letë, ndoshta për të bënë mendimin, diskutimin, konvizionin për vërimtarë, ndërsa, kur vjetë puna të gjykosh dhe vetën, e zhvishi më i fështirë në botë. Ndaj unë kërkoj dhe që ne sot, 10 antarë të këshirit të atë për shqiptarë, të ngrihemi mbi nivelin e emocioneve, të problemeve, të njohjeve, se natyrisht që ne njihemi gjithë me njëri tjetrin, kemi një jetë tam me disa kolegë prokurorë, me disa antarë këshillit të shqiptarë, por qenia sot në këtë pozicion si antarë këshillit të shqiptarë është një detyrim mbrapsht ndaj atyre që na kanë zgjedhur. Unë do t'ju them një gjë sot që është krejt i sigurt, që gjithë prokurorët shqiptarë sot, nga Shkodra dhe në Saran, syt dhe vesht i kanë në këtë seancë. Po kështu, edhe gjyqtarët, edhe partnerët tanë, edhe opinioni publik, sepse po diskutohet për të marrë një vendim për kryetarin e këshillit të prokurorëve shqiptare. Nuk ka rëndësi se si që është zoti Balla, mund të ishte zoti Baze, mund të ishte zonja Sehiti, mund të ishte zonja Bogdani, mund të ishte zonja Mando, sepse kushtetuta ka përcaktuar qartë si kryetari zgjidhet nga përfaqësues e kuvendit. Prandaj, unë kërkoj me shumë dashamirësi të gjithë antarëve, që ti marrim pak ma me qëtësi, ma me durim, sepse e kuptoj, thash, se cili për nesh sot ka dhe nuk është asë njeri për nesh i gëzuar si po diskutohet kjo çështje. Por, ashtu si që kemi privilegje tona dhe dëshien tonë që kemi arën tash të dalë përgjë shqiptare, kemi në durimin që të marrim një vendim. Zoti drejtuesi seancës, ju keni thirrë mbledhjen, dhe gjithë antarët e këshillit të artë përkryrë shqiptarë në respektin institucional,
por në respektin tuaj si zëvendës kryetar, kemi ardhur në orarin e caktuar dhe jemi prezent për kryetarit i cili e ka gjykuar vetë që të mos dijë, dhe unë mendoj që mirë ka bërë. Tani, të dalim tek procedurat. Unë nuk duhet të diskutoj fillimisht as për venimin, sepse është një venim i gjykatës kushtetuese, sepse kolegji i posaçëm me apelimin sot është gjykatë kushtetuese. Ne nuk është rasti i parë që diskutojmë, unë kam pas raste, duke qenë anëtar i këshillit të mandatit të parë, të votojmë për shumë anëtarë të tjerë, që do të tash ndërprerë mandati, por ky rast është pak më specifik. Është specifik për vetë natyrën tuaj nga keni ardhur nga një zgjedhje, një zgjedhje nga kuvendi i Shqipërisë. Dhe nuk keni qenë subjekte të reversimit, gjithsesi, unë jo që nuk e kam lexuar vendimin e kolegjit të posaçëm apelimit, por tash kjo i përket pjesës së dytë. Datën tek procedura. Unë mendoj që duke pas interesim tash të madh opinioni, prokurori, gjyqtarët, media, ne duhet të zbatojmë pikë për pikë me sa kemi mundësi procedurën. Vendimi ka dalë me datë 21, sot jemi me datë 27. 6 ditë banë sot. Dita 7 është nesër. Ne duhet presim së pari menimin në shkrim të komisionit të cilët ja keni kaluar ju ose zoti Balla, nuk e di se kush ka kaluar komisionit, po di se komisioni strategjik është mbledhur, nuk e di se këtu janë anëtarët e komisionit, se çfarë duhet një relacion, duhet një menim në shkrim. Dhe pas kësaj mund të vazhdoj tret normalisht seanca plenare, mund të vazhdojmë sot, mund të vazhdojmë pasdite, mund të vazhdojmë edhe nesër. Ky është propozimi dhe kërkesa ime e parë. Faleminderit.